Një mëngjes Shqipëri ndodhe në një lokal i cili është mbushur plot mora, siç e shihni edhe ju në background. Jam me Ermira Mancellarin, koleksioniste orash. Mirëmëngjes Ermira. Shoh që është mbushur plot me ora. Që në hyrje të lokalit deri këtu ky këndi është spektakolar, kudo ka ora. Prej sa vitesh ka lindur ky pasion për orat? Prej 35 vjetësh. E mban mend se nisi? Me ora dore, ka fillu fillimisht tim shoq, i kishte qef, çdo dhurat që mund t'i bëshin, kishte qef t'i bishin vetëm ora, nuk, do më thonë ishte si një fmi, kur i bëshim një lodër, a i kishte qef orat. Më vonë, unë nisëm si gjithë emigrantët shqiptarë, dhe ne emigrum 30 vjet, 20 vjet në Greqi, dhe atje, çdo të djel, ishte një pazar, Manastiraqi, dhe dilshim, filloi, merë një tjetër. Çdo gjë kishte të ndryshme në vetë, nuk ishin gjitha i soj. Pasaj, fillum të i reklamu. Morëm, edhe si biznes se kemi nisë me orat, sigurisht dhe orat e dorës dhe këto. E mbani mend orën e parë që ju keni blerë së bashku, dhe në çfarë vite keni blerë? Në 92-shin, kam blerë unë personalisht. Kaloj rrugës dhe shof me një argjendari, një nga këto me kuku që varen në mur, druri. Po në fakt e kene para shpesh të në profilon vizati e morë që... Bravo, ajo ishte originale. Edhe fute me shof e pys zotrin, atere ka qenë me drami, fillimi 92-shit ka qenë, e pys 300.000 dramin, ka thonë në stygë një, me një që pash në shpi, kisham dhe të ca nga to 1.000 lekshat si që janë këtu, si që kanë qenë... Kursimet do më thënë që e kishet mbledhur? Po, mora atë shishen si që kishat mbledh me ato, dhe vajta direkt e argjendaria. I thash, këto orën e du. Zotria filloj me qesh se nga që pa dhe lekët e vogla, me gjitha të unë nuk naqa e oqin nga muri, kur erdi i më shojsh në shpi pasaj, ju dukë i gjoj çuditshme. Ajo është me kuku. Del kuku, sa herë që bi ora 5-6, këndon dhe kuku. 300.000 drami, sa i bie pak a shumë me të sotme? 1.200.000 lek ka qenë atëherë, ka qenë 1.4 dramia. 1.200.000 lek asë kohë. A është kjo ora më shtrenjtë që ju keni marrë? Jo, ka dhe ca tjera, po për mua ajo është. Për ju personalisht ajo është... Që kam investu për tim shoq, po. Në basi njësët fillimisht koleksionimit orëve, si përzilin, që karakteristika është për shembul i pëlqenin mësë të tepin juve dhe bashkëshorit? Po ka dhe të gjdo shteti ka, do me thonë, dhurata që i sjellin, i kanë sjell, vinë. Ka loj-lojshe, ka ora 200-250 vjeçare, ka ora... 250 vjeçare, cila është ora më vjetër që e kini këtu? Po, 250 vjeçare. 250 vjeçare. Po më e reja? Më e reja janë këto që janë... Si janë originale, po janë... Imitime të mira. Imitime, po. Dhe më tonë, fillimisht të fillot të blinit orat të ndryshme, duke kërjuar një loj koleksionit të vogër. Njëkosisht edhe oradore. Dhe bëndë edhe biznes njëkosisht në orat. Po. Fillot të bëndë shilbirjen e orave. Po. Edhe kemi blerë dhe kemi shitë dhe akoma vazhdojmë. Po sot këtu, në këtë ambient të mbushur plot me orat të ndryshme, sa ora numëronin në total? Janë bi 300-320. 320 ora të blera në 30 ca vite. Po. Cila ka qenë ora që ka patur historikun më të veçantë për ju përveç asaj ore që keni bler atje në këtë druri? Ajo është edhe një bicikletë që është pak a shumë, si që ka qenë me orat i apasionun, ka pas qenë dhe bicikletat. Edhe tavolina ku ne popim në këto momente kafen, është një orë... Po, edhe kjo një dhuratë e imja, shia kam bërë. Thot pak më parë që orat janë të shteteve të ndryshme. Po, po. Në sa shtete kemi këtu me këto orat që... Në bitë 30 shtete. Qëfar ju tërheqë ka shumë që tek ora që keni njësër të bëni koleksione? Po si gjithë trinë shqiptarë në atë ko me ora dore, ku dhe më thënë ishin pak, me pakicë, që atërë me... Po, a është të kushtushme për budgetin të bësh koleksionore? Po, është, sisështë. Sisështë. Dun investim dhe ato, dun përkushtim. Bese dhe mirë mbajtje. Ti mirë mbash, po. Eshte kushtu shmet mirë mbash një orë për shemë që është 250 vjeqare? Po do, kontrolin e vetë, do. Ka ato gjërat e veta.
Po, ora me sipërfaqe më të madhe, është kjo që kemi këtu në tavolinë apo ka tjera? Kemi, kemi edhe tjera. Kemi. Sa të mëdha është kon pak a shumë diametri i tyre? Kalon 1 metër apo më shumë? Edhe deri në 2 metra. Or deri në 2 metra diametri. Besoj prodhon jashtë Shqipërisë. Po. Kemi bërë dhe me porosi për jashtë një të madhe që është si ke sahati. E kemi dhe atë. Në mëllëcinë e sahatit? Po. Edhe më të madhe. Edhe më të madhe se ora e sahatit. Po, do të vendosim në hyrjet e biznesit tuaj? Apo keni planifikuar diçka? Përkohësisht e kemi heqë se kishim defekt sipër, po e ka qenë. Ka qenë në vendosur aty ajo. Si reagojnë njerëzit kur vinë në këtë lokal për të konsumuar një kafe? I shohin, shohin kalamajt më shumë, vinë kalamajt. Vinë të vegjël sepse duhet. Po, maniten. Shohin, kemi Charlie Chaplin. Na e kanë sjellë orë dhuratë atë dhe kemi një nip në Gjermani. Ai është 2 vjeç. Dhe na e kërkon me këmbgulje. Sa flasim telefon? Zirorën, 2 orën thot. Cilat janë pyetjet më të shpesha që bëjnë klientët kur vinë, kur i shohin? A punojnë gjitha, si punojnë gjitha, ju bëjnë zhurm? Në fakt nuk ndjet shumë zhurma. Po të vënë punë gjitha nuk, po, ja, këtu mund të jenë 2-3 tash, po të vënë punë po. Po turista ka? Vin plot. Këtë vit për fatin tonë të mirë ka pas shumë. Për çfarë pyesin më shumë turistat se besoj për ato duket shohin dhe pyesin për orat. I duket i mrekulli. I vend kaq i vogël si Shqipëria, domethënë me gjithë këtë kemi orat e skuadrave. Edhe pse jam tironse vet kam orën e Partizanit. Keni patur ndonjë histori të ndjenjë klienti që ka dashur t'ia blej se s'bën ndonjë orë? Po. Mund na e thuash? Jo më shumë se një muaj, na vjen një çift nga Italia. Dhe ai shoqi u çudit shumë. Filloi t'u i pa, jo du këtë, jo du atë. I thoshë shoqja, po ç'e dum këtë, ç'e dum? Marrim një të vogël si kjo, tha. Jo, tha, du, tha, një të madhe, tha. Do ja u tregoj ku është e vona ajo. Jo, tha, du këtë, tha. Po jo, i tha, jo, se s'kemi vonë ku ta vem. Po ç'kemi gru, tha, edhe shtrejnë po tjetë, unë s'pia cigare, tha, s'pia alkohol, tha, do ble orën, tha. Nuk kam as një vezë dhe do ble orën. Gjitha të tha, unë do iki, tha, dhe do t'ju kthej përgjigje nesër. Erdi të nesën, pastaj dhe e mori orën që dojte. Erdi e mori. Po ndo një rasë nuk ka rritër do t'a marrë klienti, e keni pa? Ja. Aji që e ka dash e ka marrë. E keni dhe ndo më po. Po ju vetë personalisht, me cilën orë keni vuajtur më tepër për ta marrë, sepse koleksionistët si gjejnë e të thjesht edhe vuajtë shumë. Ta thash ma se ka qenë fillimet e tona vetëm atë të drurë. Në migrim, do me thonë ajo ka qenë histori që mund të majtë men, që si u bon lekët, si ishim let lekët me sakrificë në atë kohë, po pasaj jo. Pasaj keni dash, patër, marrë, keni po, patër po. Më të thjesht për shkatë. Normal. Po nga këto, cilat, përveç se asaj të drurit, cilat theksonin si një orë më të veçantë që është më me vlerë? Thash, janë shumë. Duke qenë se janë të ndryshme? Ka, janë ca të vjetra, 200-250 vjeçare, dhe ato i majmë më afër vetes nga ana ku punojmë, se i kemi nën kontrol. Përveç jush edhe bashkëshortit tuaj, po fëmijët, a e kanë trashëguar pasionin si, pro? Jo, tani si kur ka fillu pak. Jo më shumë kishin mbrëmjen e maturës para 2 javësh. Deri tash s'ka pas një kuriozitet, s'ka të thash edhe unë, i më shoj që shumë i apasionuar as tyre. Dhe për çudi i thoi te tjetrit që do vej orë. Po s'kishte vonë orë kur. Me thonë drejtën i thash që dëgjoj thash se mos i thush thash çmimin çaj janë si janë marrë thash. Ti majë ndori thash orë si gjithë orat që majnë kalamajt. Në fakt ka filluar. Po ka fillu. Ka nisur një trend deri i të rinjve të cilat mbajnë orë të ndryshme, se përpara mund të themi në kohët e mëparshme, para 40-50 viteve, po dhe ne kemi pas shumë, po, edhe unë kam, po një sasi, jo aj shumë të madhe, unë e du të mirë, po si e mirë nuk... Ju besoj kuptoni edhe nga tregu. Normal, as diskutohet ajo, nuk po. Sepse keni qenë edhe gjatë gjithë kohës në marrëdhënie me tregun për orat. Cila ka qenë periudha që ka pasur më pak interesim dhe cila që periudha më mirë që u rikthye? Sepse mund të themi që vitet e fundit nuk e kemi ndjerë atë, se ne kemi pas që në fillim, do më thonë, dhe në mes të kësaj periude dhe të ashe, vazhdojmë akoma. Unë duhet ju falenderoj shumë për gjitha informacionet që unë adhat, ishin shumë të çmuara, ju falenderoj shumë. Falenderit. Dhe kënaqësi që ju kishim bashkë në emisionin e mëngjesit të mirë mëngjes Shqipëri.
Faleminderit. Kjo ishte edhe intervista me Mira Mancellarin, koleksionista orësh, ende tregoi për orat që ajo posedon në lokalin e saj, ora të cilët i përkasin nga rreth 250 vite më parë deri te ditëve të sotme. Urojta keni shijuar këtë intervistë.